Është një temë që pak është folur kohëve të fundit e që grupëmoshët e reja pak kanë informacione. Në bazë dhënave, para shumë viteve, Karadaku i Preshevës tregtin çdo herë ka bërë me Preshev, por ky territori takoi komunës së Gjiranit, komunës së Zhegrës në fakt. Mund me bëj një përshkrim sa kohë ishte në administrim gjatë asaj periudhe kohore? Po, gjithmonë Karadaku ka qenë e lidhur me Zhegrën, gjithsesi me Gjilan. Domethënë ka pas një territor shumë të madh. Tu fillu prej Lloçës, Kokajt, i di po mos i numëroj, të gjitha fshatrat deri në Goden. Domethënë, 10 fshatra janë 11 në realitet, janë të Karadakut, Preshevës, qerat janë konë Gjilanit. Kryetar në atë kohën është puna e mbretit Aleksandër Pashiqit. Në atë kohë, kryetar gjithmonë kanë qenë të Karadakut, Preshevës. Tu e fillu prej Sinanit. Sinan, po Sinan. Staneci u njohët, Sinanit. Avdi, ose e njohtër në Avdi. Suba, Fazlijaj, Seferve, 2 mandate, dikush një mandat. 46-ën ka fillu ajo pak më tërhek, se veç dul fjala se Karadaku i Preshevës po lidhet me Preshev. Edhe filloi iniciativa këtë rast. Këtu, përveç kësaj tregtijës, që kanë pas me Preshev, anën ekonomike, ka qenë edhe një, muj me qujtë shumë, thjesht një dizinformat e madhe se kush po kthehet me Serbi do të shkojnë në Turki. A pjesë tanë, që që diu në ju këni, ata gjithmonë një konë, syti kanë pas, ka Turqia. Që kjo aksion u kryin 49-ën. Do me thënë, kretë Karadaku, unë në kom klasë 2 në të kohë, që edhe unë kom pas rast me mush dhe si karticat Hazërin konë. Veç emni mbi emni edhe fshati Depce. Hetë një plesht në për Karadak, për Depce ma shumë për plasë, kanë bisedu qysh mi abo më këthy me Preshev në bjenë Mangat. Edhe Mangat, për shembull, hajde Depceja ka qenë në qimë Strugës. Mira më buhiqi 6 kilometra këtu pi Preshevës. A i mu i keme arë 2 herë në Preshevës, më këtu janë Gjilan një herë. Fakte për këta që qatë kanë ndodhë qatë herë, është kjo. Se kanë mërë ushtarë në gjithë shtatën. Në prill, shka kanë shku ushtria, shërbimin ushtarak, kanë shku ka Gjilani. Pse i në konë, hala me Gjilani. Në qershor, kur mbët kjo, fatkesisht jo referendum, po një farë konferencë, një farë një uje, atë veç është kry edhe kanë fillu më bajt dokumentat në Preshev, edhe qka kanë shku Masanena në tetor kanë shku, me 21 tetor, kanë shku ushtarë, kanë shku në Preshev, në Vraj dhe të tjetë do me thonë, u kry kjo farë procedure e këthimit me Preshev.